Stilistët dhe mjekët nuk bien në një mendje kur vjen puna për tek takat e rekomandueshme. Takat e larta dhe sa më të holla është trendi i fundit i sezonit të verës. Rekomandimi stilistëve do t'i tregonte padyshim më sensuale femrat, por ekspertët thonë se kjo është e dëmshme për shëndetin. Kjo nuk do të thotë se zgjidhja është përdorimi i këpucëve të sheshta, apo siç një ndryshe balerinat, të cilat konsiderohen gjithashtu të ndëmshme. Fizioterapisti mirënjohur Petri Drini shpjegon se nëse përdorim në mënyrë të shpesht këpucë me tak të lartë mbi 4 cm, rreziku është i pranishëm për çdo femër. Në intervistën e dhënë për parfum, specialisti shpjegon kujdesin e madh që duhet të tregojë çdo femër dhe trajtimin që i duhet bërë problemit. Është një problem që ndeshet çdo ditë, pothuajse ke çdo femër. Nuk ka femër që nuk ka përdorur në jetën e saj takë të larta. Dallimi është vetëm tek ato që përdorin rregullisht takë të larta apo që përdorin sipas rastit, nevojës. Por duhet bëjmë një dallim. Takat janë gjithmonë prezent, që kurse ne vendosëm të përdorim këpucë në jetën tonë, gjë që ka të bëjë me evolucionin tonë. Takat e larta janë përdorur fillimisht që nga mesjeta, njerëzit që dëshin të tërgonin statusin e tyre dhe të dukeshin kryesisht nga veshja. Një po është një mod që nuk i kukur, edhe që është gjithmonë prezent, por që sjell me vete, se deri këtu është bukur, po sjell me vete edhe disa probleme të cilat një stilist nuk i sheh, sepse ka, ndërsa ne i shohim dhe i trajtojmë. Kështu që unë duhet të ndalim kryesisht tek përdorimi i takave të larta në mënyrë të përhershme, sepse ka një kategori femrash që i përdorin rregullisht, pa qenë të vetëdijshme se çfarë sjell kjo në trupin e tyre. Përdorimi i takave të larta, përveç elegancës tek femrat, që është një element i nevojshëm, sjell edhe disa deformime në të shumtin e rasteve të pakthyeshme. Sjell edhe në fillimin e artritit, një nga sëmundjet që fatkeqësisht të duhet të jetojmë gjithë jetën me të, ta trajtojmë. Por për ne fizioterapistët sjell edhe më shumë punë, sepse na duhet të trajtojmë përveç deformimeve të kockave, të gjithë muskulaturën që lidhet me shputën e këmbës, duke filluar që nga muskuli i pulpës, si quhet, kofshët, vithet, muskujt e kurrizit, sepse është një zinxhir, është një segment që lidhet me njëra tjetrën. Që do të thotë ne dhimbjet nuk do mund t'i kemi vetëm në zonën që është e përqendruar ose qëndron këmba në tak, por ato lidhen edhe me gjithë skeletin ton trupor, le të themi, apo jo. Absolutisht. Që do të thotë në rastin më të vogël kemi të bëjmë vetëm me deformime të kësaj pjesës metatarsit dhe mund të rregullohet shumë mirë duke përshtatur takën në një takë më të ulët. Por në qoftë se deformimi tashmë ka marrë një përmas tjetër, ai ka gjetur vend edhe në muskujt, edhe në kockat që vijnë më tutje, sikurse janë kockat e legenit, po e themi në shqip, edhe muskujt përreth. Kështu që është një problem jo vetëm i kufizuar në këtë zonë, por pothuajse përngjatë gjithë shtyllës kurrizore, që në fakt është ajo që paguan çmimin më të lartë të këtij problemi. A mund të themi se cilat janë ato shenjat e para të cilat një femër ka mbasi e ka tepruar me përdorimin e takave? Cilat janë ato dhimbjet e para që na shfaqen në trupin tonë? Po. Do të thoja për ato që e përdorin rregullisht takat e larta, kryesisht shenjat e para vijnë kryesisht nga formimi poshtë shputës, i kalove të dhimshme, po thuj se të padurushme, i deformimit të kockave deri në këtë formë, tendosjes, problemit të fashës plantarë, është një fashë që lidhet, edhe kontraktimit të muskujve posterior, muskujve të mbrapën, të pulpës, kofshët, të vitheve, fillimi i dhimbjes së mesit. Këto janë simptoma që ndjekin njëra tjetrën dhe nuk ndodhin të gjitha me njëherë, por le të përqendrohemi si fillim ke simptomat e para, është dhimbja në këtë pjesë të këmbës, të shputës këmbës, edhe dhimbja kryesisht tendosja e fashës plantare.
Me siguri lind pyetja, si do të mund t'i trajtonim, si bëhet ndryhyrja nga ana juaj për të përmirësuar disi gjendjen fillimisht e pas për ta kuruar atë? Po. Ne ndihmojmë kur bashkëpunimi është aty. Pra, në qoftë se këshilla e parë është të eliminojnë takat e larta, kjo duhet të ndodhi. Pra, hapi i parë është eliminimi i takave të larta për të kaluar në taka më të urta, ku një tak shumë e mirë ergonometrisht është një tak 4 deri në 5 cm e lartë. Këmba qëndron shumë mirë, qendra e rëndesës së trupit kalon pak përpara, shtylla kryqëzore lërohet pak nga pesha, nga graviteti, lëron edhe muskujt që ishin të përfshirë në këtë mekanizëm, kështu që ky është hapi i parë. Pra në këtë zgjidhje problemi sigurisht ka dhe bashkëpunimi siç më thatë ju. Besoj se në këtë rast femrat duhet të jenë bashkëpunuese për të mbritur aty ku duan në zgjidhjen e problemit. Absolutisht. Unë shpesh dëgjoj që thonë unë bëj gjithçka vetëm takat e larta nuk i heq. Do të thonë nga njëri është e tepruar, por zgjidhje tjetër nuk ka. Duhet se s'bën të reduktojmë centimetrat e larta të takave, për të kaluar pastaj në trajtimin, mobilizimin, rregullimin e deformimeve, trajtimin e të gjithë segmentit muskulor i përfshirë në këtë mekanizëm. Pra është më shumë se sa vetëm trajtimi i shputës, është trajtimi të gjithë segmentit deri në shtyllën kuridore. Në punën tuaj me siguri jeni marrëdhënie çdo ditë me klientë të cilët shfaqin probleme. A janë problemet e kësaj natyre më të shpeshta që hasni apo ka dhe një problematik tjetër të cilën ju e hasni çdo ditë në klinikën tuaj dhe shihni që përpos takave ka dhe diçka tjetër që i shqetëson ato dhe një këpucë e sheshtë mund të sjellë një problem apo jo? Eksaktësisht. Një tak ose një këpucë e sheshtë jo në të njëjtën masë, po është problematike, sepse momenti që ne prekim tokën, toka na përgjigjet me të njëjtën forcë mbrapsht, është ligji i parë i Newtonit, F minus F. Kur kemi një tak të sheshtë që nuk amortizon, e gjithë goditja transmetohet nga kyçi i këmbës, gjuri edhe deri në artikulacionin kokës femoral. Pra dhe një tak e sheshtë nuk është e këshillueshme. Duhet të bëjmë pak amortizim e butë. Pra duhet një takë e butë edhe me një minimalisht 2-3 cm, maksimumi 4-5 cm. Këto janë lartësitë më të përdorshme të takave. Por njerëzit që vinë, pacientët që vinë ke unë, kryesisht ankohen jo direkt nga këmbët, sesa nga mesi, qoftë edhe nga qafa. Por fillesa e patologjisë ka ardhur kryesisht nga përdorimi i takave të larta ose të sheshta. A i dim në vlerat e fizioterapisë që në problemet të tila të drejtojmë dhe të gjejmë atë zgjidhjen dhe mos të endemi nga një derë në tjetër për të kërkuar atë çelësin nga ku mund të gjej një zgjidhje problemi ju në shëndetësor. E kemi një kulturë lidhë me fizioterapinë për ta përdorur momentet e pare që kemi dhimbje dhe që mund të japi zgjidhje sigurisht? Po, gjithmonë më shumë. Mund të them që në Shqipëri fizioterapia po gjen terren gjithmonë më shumë. Sigurisht nuk kuptohet në masë të gjerë, por në pjesë është gjithmonë më prezente. Në këtë rast bëhet fjalë për aplikimin e fizioterapisë që ka të bëjë me biomekanikën, mekanikën e trupit. Pra jo përdorimi i aparaturave ose i teknikave të panevojshme, por thjesht rregullimi i mekanikës së trupit, mënyra se si trupi qëndron lëviz. Kjo është biomekanika e trupit. Rregullimi i kësaj është hapi i parë i shërimit. Dhe në fund kësaj bisede, besoj se specialist keni për të dhënë dhe një këshill për gjithë ato femra që na ndoqën në këtë rubrikë të realizuar nga ne, midis dilemës të përdorimit apo jo të takave. Cila do të ishte përgjigjja juaj në këtë rast? Okej, nuk jam absolutisht jo kundër takave të larta, por çdo gjë me masë. Pra duhet të jetë në funksionin e duhur. Në qoftë se duhet përdoret, shumë pak mund përdoret, ka kuptim, por në jetën e përditshme një tak 4 deri në 5 cm maksimumi është taka më ekonomike, është më e mirë ergometrikisht e pranueshme nga trupi jon edhe pa simptoma, pa pasoja. Kështu që takat larta po me masë.
Ju falenderoj shumë që sollët mendimet tuaja, eksperiencën tuaj në parfum dhe dham këshillat e duhura. Ju falenderoj. Edhe unë ju falenderoj për prezencën e juaj.